Një ekstremist i dhunshëm i frymzuar nga shteti islamik plagosi me thikë 6 persona në një supermarket të Auckland në Zelandën e Re, para se të vritej nga policia. Kryeministria Jacinda Ardern e cilësoi ngjarjen si sulm terrorist nga një shtetas nga Sri Lanka, I cili ishte nën survejimin e policisë. Një ekstremist I dhunshëm ndërmori një sulm terrorist kundër qytetarëve të pafajshëm në Auckland. 6 persona mbetën të plagosur, 3 prej të cilëve në gjendje të rëndë. Terroristi është shtetas I Sri Lankës, I cili ka mbërritur në vendin tonë vitin 2011. Ka qenë në mbikëqyrjen policore nga viti 2016. Policia qelloi me armë dhe vrau agresorin 60 sekonda pas sulmit. Ngjarja ndodhi në një supermarket në distriktin e New Lynn, pas ditën e së premtes. Siç mësohet, burri mori një thikë nga një prej rafteve të supermarketit dhe filloi të sulmonte qytetarët që gjendeshin aty. Dëshmitarët flasin për skena paniku me qytetarët e friksuar që u vërsulën drejt daljeve të supermarketit para se të dëgjoheshin të shtëna. Ai plagosi një grua e cila po dilte, ndërsa unë po hyja. Pash më vonë se edhe një burri moshuar ishte qelluar me thikë dhe qëndronte I shtrirë. Terroristi I dyshuar identiteti të cilit nuk mund të zbulohet për shkak të urdhrave të gjykatës, ka qenë në survejim të vazhdueshëm për shkak të shqetësimeve lidhur me ideologjinë e tij. Një nga agjensitë të shumta dhe ishte gjithashtu në vëzhgim për terrorizëm, por deri të premten nuk ishte kryer asnjë krim që do të çonte në arrestimin e tij.